Mirëmëngjes të dashur shikues. Po fillojmë me pasqyrën e shtypit përditshëm për ditën e sotme. Gazeta Panorama hapet me titullin Tabela e plot, tapit, tarifat e reja që aplikohen në kadastër. Zbardhen tarifat e reja që do të aplikohen në zyrat e kadastrës, sa para do të paguhet për tapit, regjistrimin dhe për 65 shërbimet që ofrohen për qytetarët. Pullum Xhufi tregon hilen e qeverisë me vendimin për pakicat. Nuk mund të vendosin 300 persona antikombëtare. Qeveria parashikon tjetër vendim edhe për përdorimin e gjuhëve. Historiani nuk është standard i BE, por presion i vendeve fqinje. Shehu kallëzimin për ndikim të paligjshëm. Zbulohet skandali i gjyqtares Enerieta Shehaj, sot kandidate për në gjykatën e lartë. Akuzat e avokatit të shoqëruara me foto për gjyqtaren e administratives. Majoranca bën paqe me Metën, dakordsohen për kreun e ri të KLSH, votohet tek ekonomia. KQZ rikthen në thonjza në parlament opozitën, ja propozimi i ri, sot takimi. Dosja e plot, zbardhet vrasja e biznesmenëve në Laç, si u kap në spital autori i dyshuar. Dokumenti, rrëfimi sekret para Enverit, si u vran 12 punëtor nga gabimet teknike në metalurgjik. Shohim tani dhe opinionet. Nga Andi Bushati, kushtet e BE-s, Rama si kuzhinjer për budallëj. Nga Romeo Gurakuqi, misioni i opozitës demokratike. Nga Xhezair Zaganjori, vendimi i rëndësishëm për paqen në lindjen e mesme. Dhe nga Muhamet Mufaku, besnik Mustafaj, një sag për qelit e gjyshërve dhe nipave. Kjo ishte Gazeta Panorama. Vjojmë me Gazetën Shqiptare. Basha, parat tona jo te mafiozët e inceneratorëve. Kryetari i Partisë Demokratike thotë Rama Virusi harxhoi 700 milion euro për projekte korruptive. Premtimi i Lulzim Bashës, qeveria ime do të heq taksën e naftës, ulim çmimin. Tabaku, akuza qeverisë. Parat për fasada qendrash nuk i japin buk askujt. Pranga të dyshuarit për vrasjen e Laçit. U plagos në atentat, arrestohen 2 mjek. Policia, Eduard Lamaj mjekohi ilegalisht. Zbardhet vrasja e Bujar Hasanit dhe Paulin Gjergjit. 4 autorët e maskuar si polic u kapën nga kamerat. Zbardhen emrat e infermierëve që pritet të punësohen. Listat e pritjes për degët, mami, fizioterapi dhe teknik imazherie e laboratori. Përfshihen edhe fituesit e konkurseve të mëparshme. Të përndjekurit, dokumentet që mungojnë në dosje, afatet për plotësim. Rama nuk ka 15 kushte për nisjen e negociatave, luftë qorre ndaj qeverisë. Koronavirusi nuk ndalet, 82 pacientë në spital, 11 të shtruar në reanimacion. Dvorani pranon largimin nga KED, sulmon kolegjen, duhet të arsyetoni. Edmond Budina, tamponin e dytë e bëj jashtë vendit, këta të infektojnë. Opinionet nga Edison Ypi, bicikleta, dhe nga Fatos Çoçoli, një princ vid për Bregdetin. Kemi përfunduar edhe me Gazetën Shqiptare. Rilindja si byroja politike, vetëm 2 të mbijetuar nga 21 komandot e 2013-s. Votuesit shqiptar mandatuan rilindjen e 2013 me shpresën e madhe për ndryshim. Sot nga 21 ministra, vetëm 2 i kanë mbijetuar fshesës së Ramës, duke krijuar një zhgënjim ekonomik, social dhe politik të gjithë votuesit tradicional dhe ata që besonin te ndryshimi. Propaganda e rilindjes si ngjason asaj të PPSH-s, kur Ramizi i Enverit është zëvendësuar nga Ahmeta i Ramës. Ja ministrat e mbyllur në manastir nga fondacioni e radarit tek Tigri. Flet autoria e testit që bëri lëmsh nxënësit me turin. Reagon për herë të parë autoria e testit maturës shtetërore të gjuhës shqipe dhe letërsisë Mimoza Islami.
Pse heshta për ditë të tëra përballë sulmeve, fyerje dhe terrorizmit të pamerituar, apologjia e Sokratit dhe fryma e revoltës në kushte e rrethana të reja, ja reagimi i plot. Në 2013 kishte 3 kushte, në 2018 kishte 9 kushte, në 2020 ka 15 kushte. Sa vjeç është turi, kur do të hapen negociatat? Është një nga memet e shumta me të cilat është vënë në lojë Ministria e Arsimit. Presidenti i Republikës Ilir Meta dekoron Ramadan Sokolin me nderin e kombit. Mesazhi i koduar, vrasja e Esat Pashës, akt shtetformimi. Ish ambasadori Agim Nesho, Shqipëria është një krizë institucionale dhe 15 kushtet e PS nuk plotësohen dot përpara zgjedhjeve. Kryej Peshkvi George Frendo, Covid-19 do të lërë pasoja, dëgjoni britmen e të varfrit, individualizmi të dalë mbi çdo ideologji. Politika e ditës, profesor Përparim Kabo, gabimi i qeverisë me pakicat kombëtare. Profesor Dr. Jorgo Dhrami, a duhej shembur teatri kombëtar. Dr. Sulo Hadëri, Shqipëria dhe transparenca e buxhetit. Ministria e Arsimit anullon tarifat e studentëve për vitin 2019-2020. Rubrika Ekonomi dhe Sociale, pas amnistisë për emigrantët fshihen oligarkët. 3 gjenerata të mjekësisë janë larguar nga vendi. PPP-t e plehrave dyfishojnë taksat për qytetarët. Shohim tani edhe opinionet dhe komentet. Venecia përballë qyfyreve të rilindjes, nga profesor Dr. Elmas Sherifi. Ligji e detyron dvoranin të largohet edhe si antar, nga avokat Ledio Braho. Kemi përfunduar kështu edhe në gazetën Telegraf. Do të shohim tani gazetën Mapo. Zgjedhjet e ardhshme nisin lëvizjet në PD. Basha fton Gensrulin. Burime nga Partia Demokratike shprehen se ish ministri i bujqësisë nuk ka dhënë ende një përgjigje në lidhje me postin e ofruar. Të njëjtat burime saktsojnë se Ruli do të drejtojë komisionin e përzgjedhjes së kandidaturave. Vlerësohet se kjo lëvizje do të fashizë deri diku debatet që lindën pas humbjes së vitit 2017, si dhe do të jetë si garanci se gabimet e së shkuarës nuk do të përsëriten më. Të njëjtën, Partia Demokratike mbledh kryesinë. Sot propozimi i ri, Partia Demokratike kërkon antar që të ketë të drejtë vetoje. Për reformën zgjedhore, Partia Demokratike do të çojë në Këshillin Politik propozimin e tretë për KQZ. Ajo kërkon që përzgjedhja të bëhet nga një komision parlamentar ku opozita të ketë një përfaqësues me të drejtë vetoje. Nga rubrika Histori, 1883, Pashko Vasa, Pashai katolik shqiptar, guvernatori i Libanit. Basha fermerve do të ulim me 240 lek për litër çmimin e naftës. Qeveria ul çmimin e blerjes, italianët e heceve të vogla në ankth. Politikat ekonomike në fokusin e biznesit, nga inxhinier Dr. Stefan Pinguli. Lehtësimet sot rihapet transporti publik, Manastirdiu, maska e detyrueshme. Opinioni nga Armand Maho, kur propaganda nuk të bën më punë. Dhe së fundi, kemi karikaturën e ministrit Bujar Kapexhi, titulli Lëvizja e transportit publik. Këta ishin gjithë titullit e faqes parë të gazetës Mapo. Gazeta Sot, Meta uzurpon KED, KLSH dhe e çon reformën kundër korrupsionit në kolaps total. Pas kërcënimeve amerikane, të gjithë bëhen bashkë. Rama Meta gjen konsensusin për kreun e KLSH. Majoranca voton pro kandidaturës së presidentit. Ja prapa skenat. Spartak Ngjela, loja me KLSH skandaloze. Amerikanët të marrin masa ndaj Ilir Metës, po tenton të shpëtojë pronat korruptive. SPAK gozhdon të ngelurit në veting, merr nga KPK dosjet për Zaganjorin, Dedjen dhe 10 gjyqtar, dyshime për pastrim parash dhe fshehje pasurie.
Hapet transporti publik në vend. Ja 13 rregullat që duhet të zbatohen nga shoferët dhe qytetarët. Përplasje për urbanët në Tiranë. 52 të infektuar gjatë 24 orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë njofton përfundimin e gjendjes së emergjencës. Hapet spitali COVID-2. Robert Përmeti, Galeria Kombëtare e Arteve, është kthyer në magazin. Artistët duan mbështetje nga Ministria e Kulturës. Komente dhe analizat nga Kastriota Liaj, vetëm bashkëpunimi do të na çlirojë nga mentaliteti anarkist. Nga Piro Prifti, a do të arrihet njohja e Kosovës nga Serbia? Dhe nga Jorgo Mandili, stigmatizimi i figurave groteske të politikës shqiptare nëpërmjet shprehjeve latine. Shohim tani gazetën Dita. Nuk është besa, shkrimi nga Fatos Tarifa. Letër e hapur zotit Sandër Leshaj, ministër i Brendshëm. Zonja Shahini nuk është një rast ndryshe dhe kritikat ndaj saj nuk burojnë nga një zell i turpshëm. Çfarë nuk i lejohet një antarit kabinetit qeveritar dhe pse qëndrimi i ministrit është denegrim kolektiv për mirat arsimuara brenda vendit. Në debatin e hapur për arsimin nuk hyn qenia e besës kosovare. Pse është fare pa vend ta quash skizofren kritikat e saj apo tu kërkosh të bëhen burra e të heshtin. Presidenti serb shkon në shtëpinë e bardhë me uniformë ruse, nga Shaban Murati. Majoranca miraton kandidaturën për kryetar të KLSH. Kujtimet me Mojkomin në vitet studentore, një shkrim nga Enver Kushi. Notat e gjuhës së huaj dhe letërsisë, si të merrni kopjen e testeve. Dhe titulli i fundit që do të citojmë, autoria e testit me turin nuk mund të hesht më përballë këtij kori bretkosash. Reagimi i Mimoze Islamit, heshta ditë të tëra përballë sulmesh e goditësh të pamerituara, strukur e terrorizuar prej thyerjesh të pa kuptim, duke ju kthyer e rikthyer gabimit të madh. Kjo është përgjigjja ime. Kemi mbritur te gazeta Koha Jon. Lajthit rilindja dhe PS-ja mohon 15 kushtet e Europës. Makineria propagandistike e Edi Ramës është vënë në lëvizje për të mashtruar popullin se BE-na nuk i ka vendosur kushte qeverisë shqiptare, por përkundrazi e lavdërojnë kryeministrin. Kjo është një lojë e turpshme dhe e pamoralshme e rilindjes që ka pushtuar PS-n. Pasi të gjithë ne kemi parë se vetë Parlamenti Evropian votoi masivisht kundër qeverisë shqiptare, duke vendosur 15 kushtet për negociatat, sikurse edhe në debatin e Komisionit Politikës Jashtme të BE-s nga rreth 30 deputet, 28 prej tyre sulmuan qeverinë e rilindjes. Vasili, Majkos për të folur për teatrin i sëmuret goja, ndërsa për të bërë alibi në hajdutërisë së votimeve të 2017 i vjen goja. Tedi Blushi, autori shkeljeve ligjore për gjykatën kushtetuese, është dvorani. Presidenti respektoi kushtetutën. Editoriali, skema e re e PS-s, vjedhje e votave me post. Biberej, ndërkombëtarët po e thon troç të shkelësh kushtetutën është fundi i gjithë shkaje. Lulzim Basha, do të krijojmë qeveri që taksat i çon tek shqiptarët, jo tek oligarkët. Majko, PS-ja duhet të zbatojë marrëveshjen me opozitën reale, sepse ndryshe do të shkojë keq puna. Opinioni nga Andi Bushati, kushtet e BE-s, Rama si kuzhinier për budallënj. Koha që ministri Arben Ahmetaj të jap dorëheqjen nga profesor doktor Arben Malaj. Dhe titulli i fundit, Klajda Gjosha, Edi Rama i tmerruar nga koalicionet ndaj bllokon reformën. Gazeta Tema. Betejë për KQZ-n, Partia Demokratike propozon kthimin e saj në kuvent. Raporti sekret, bandat shqiptare në Gjermani si punojnë për llogaritë të mafjas italiane. Antena brenda familjes, Karbina e shqetësuar nga komploti kundër vëllezërve Budina. Fillimi i regjistrimit të pronave në Bregdet ngjall reagime, problem Vlora.
Opinionet nga Mero Baze, 2 ministra në një derë. Nga Bledi Lumani, përse u dorëzuan socialistët përballë Ilir Metës për KLSH-n. Nga Andi Bushati, Rama si kuzhinier për budallënj. Dhe nga Artur Ajazi, premtimet e gjuhëvelve të Partisë Demokratike. Gazeta Standard. Shtetet e Bashkimit Evropian ka 15 kushte. Rama i mohon me drejtuesin e ONM. Nuk vendos kalavera për negociatat kryeministër, por vendet anëtare. Parlamenti Evropian foli qartë. Zëdhënësi i presidentit, shkaktari i incidentit procedurial në emrimin jo kushtetues të Vorpsit ishte Ardian Dvorani. Analizë për fjalën më 17 maj. Aleanca Afrika e fantasmagorikut Veliaj nga pasojat e krimit mbi teatrin kombëtar. Dekorimi i Sokolit, mesazhi i koduar i presidentit Meta, vrasja e Esad Pashës, një akt shtetëformimi. Ftesa për rikthim, Basha i propozon Rurit drejtimin e komisionit që do të zgjedh kandidatët për deputet. Arben Shehu, Komisioni i Ekonomisë, miraton kandidaturën e presidentit për kryetar të KLSH-s. Historiania ruse, kur Enveri kopjoi kinezët 15.000 në punës vullnetar për të punuar në bujqësi. Vjen Forumi Ekonomik Ndërkombëtar, Shqipërisë i ikën 3 gjenerata mjekësh. Silva Cakaj, Venecia konstatoi përfshirjen diabolike e të qëllimshme të Dvoranit për kapjen e kushtetueses. Opinionet nga Arben Malaj, koha për dorëheqjen e Ahmetajt. Nga Enver Bytyçi, fitoria shumë dimensionale nacionaliste e Aleksandar Vučić. Gazeta e fundit, Panorama Sport. Tension te Partizani, Sormani braktis stërvitjen. Largohet përgatitësi i portierëve Kapeçe. Hoxha bën trajnerin. Trajneri acarohet gjatë seancës së paradites, le fushën i revoltuar. Teuta Vllaznia, si finale. Skënderbeu tenton përmbysjen për Kupën e Shqipërisë. Mercato, ngodhe Arapi në orbitën e Partizanit. Skandali, taks për sportin, por bashkia nuk jep asnjë lek për luftëtarin. Opinioni nga Artan Shyti, zgjidhni sportin si profesion. Torasa SMS Tiranës, dua të rinovoj kontratën. Argentinasi, kemi bërë sezon të madh, u jap dorën edhe nëse nuk arrim akord. Nën kampionët, Kuksi kthehet në stërvitje, zbulohet klauzola për shehin. Shohim tani titujt nga sporti ndërkombëtar. Intervista me Luisa Gega, si tentuan të na vjedhin në Kenia. Në Spanjë, Rakitic vullos fitoren, Barcelona gdhin e para. Mercato e bujshme, Ralf Rangnick do Milot Rashicën te Milani. Juventus, një sniper nga distanca, Dybala në gjurmët e Mesit. Dhe titulli i fundit, tek Interi, kalendari u jep shpresë. Conte, jetike me Sassuolo. Pa ishin gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport. Kjo ishte gazeta e fundit në radhë. Me të kemi përfunduar, tani do të kalojmë në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi së shpejti për të filluar bisedën së bashku. Mirupafshim.